Shumëherë Mevlani vihet në shpatulla mbas murit ndaj Antonelës, po këtë herë çfarë I tha ajo? Në puntatën e emisionit Mevlani pati një përballje me Antonelën, kjo e fundit u tregua shumë drejt për drejt dhe pyeti troç nëse ai. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ka fjetur apo jo me Ledjanën? Ulo dhe kocë 9 muaj dhe nuk fjet asnjëherë. Apo ke fjetur? Ke fjetur? Jo, ka thënë Mevlani, e kemi patur kështu si ato fejesa dikur që kur martoheshin, atëherë flinin bashk. Është përgjigjur Mevlani.